tjerë I sot është në zi dhe I dhe nam të mirë në efektivit të ri qovra për një kalim rrugë. Novruz, Senalia dhe bashkëshortja e ti kishin një muaj që ishin martuar dhe u gëzuan me një dasëm. Ata kishin thurë shumë plane bashkë për të ndërtuar jetën, por e gjitha u prenë në mesme 13 maj 2024 dhe sot ajo I dhe nam të mirë njëriut me të cilin kishte vendosur të lidhë të jetën. Atë ditë Novruz, Senalia, si zakonisht doli nga shtëpia, I veshur me uniform për të marrë shërbimin por u qëllua me plunë me kokë dhe 23-vjeçari Asgan Mernica pas debatit për radhën e kalimit të makinës në rrugën e ngushtë të fshatit Baltës të Fierit ku dhe kishin shtëpinë. Dhimbja është e madhe dhe për të ëmën, tatin, motrën dhe vëllain e Novruzit. Ata shtëngojnë duart e njëri tjetrit për t'i vënë forcë, por lotët nuk mund të ndalen. E ëma e Novruzit përpiqet t'i japë forcë nusës së re. E shtrëngon me gjoks dhe e puth në ball. Në këto momente të vështira fjalët nuk gjenden, por me përqafim dhe shtrëngimin e duarve I thonë se I gjenden pranë në këto momente zje.